Po rikthehemi me pjesën e dytë të emisionit ton, pra pasi që e përcollëm doktorin i cili për nime na tregoi goxha disa fakte interesante rreth asaj që është tem tabu që duhemi me ditë. E falenderojmë doktorin shumë që për nime na zbuloi goxha sene interesante, na tregoi gjithçka. Po tash radhën e ka një djalë shumë simpatik, një djalë i ri, shqiptar, që po thuaj se i ka thy krejt rekordet me shikueshmërit me videot e veta në Facebook. Në si në Facebook, Instagram, TikTok, e krejt këto që ka janë. Disa prej neve, prej shqiptarve, pra e njohin sikur shqiptar që krejt, e disa e njohin sikur Arlindi. Pra, me mua është Arlind Kahrimani. Hajde, Arlind, shoku jam. Hajde, mirë se erdhe. Si gjeta. Si, a e mirë. Por në ullu. A ke këto, a po atë rast me ndëgju doktorin që ka kallë dhe i ke? Paka shumë, ndo pika vesh. A të përqej? Mirë. Mirë shkoj ke krejta. A për nga të regon kush është Arlindi që po e shojmë po thuaj se në gjdo rrjetë social? Pak për vetën tonë me që të dina ku jena. O spori, pa më dirë për ftesën pësërt. Lutëm. Arlindi është një gazetor i portalit Shqiptar që krejtë, gazetor të rejni me një fjallë, i cili prodhën kontent për Shqiptarët edhe për Facebook. Po, Arlind, me qëka e marë për para, para se më marë me Shqiptar që krejt? Cili ka qenë, ose nëj profesioni ju oti, para prak, ose me qëka e marë fillimisht, punë, qëfar punë e ke pasë? Besfart, Arlindi ka punu shumë profesionet tjera. Arlindi ka punën për moshës 12 vjetë, më me thonë e kom punu zdo punë që mu ka ofru. Për prej moshës 12 vjetë, qëfar moshë e ta shë masi vjetë? Ta shë kam 22 vjetë. Dhe më thonë, që 10 vjetë je aktiv në punë. Aktiv në punë, më me thonë. Me qëfar lojët punëve ke marë? Shumë punë mu ka në ofru. Gjdo punë që mu ka ofru e kom punu, se kom pas problem. Mas nuk e kom pas kompleks, mas me punu kitë punë se që kjo që shtët. Ju e kom punu gjdo punë që mu ka ofru. Kom pas edhe biznes temin, ma herët, në qëtetin e besë. Kom punu në fast food, kom punu mekanik, kom punu në furë, ka pas rast. Dhe shumë e shumë punë tjera. Po më përqenë që pa pik kompleksi po i tregon krejt këto. Pëse që puna... Se ka plot prej neve që hezitojnë me tregu që jo kom punu kështë, jo kom punu direkt dojnë me tregu që kanë jo më bo drejtora. Jo, jo, ne. Arlind, a përna tregon qka është Shqiptar që krejt? Shqiptar që është një portal e cëta prodhon kontent për Facebook. Me thonë edhe video kreator me një fjallë. Shqiptar që prodhon intervista në teren, zakonisht, intervista 3 minutëshe me disa tema shumë interesante, si që i din krejt. Po, si fillove më umar me prodhim kontentin në rjetin social? Faktikisht, këtë ideje ka po se redaktur jetë Mirgoshi, i cili më ka telefonu edhe më tha mund është mordë mu taku në Prishtinë se kem me bisedu për punë. Edhe po më thotë që kjo është ideja jemë për me do në bujë intervista. Do më thonë ka qenë dikur që të ka shti në këtë lojë. Po, edhe okej, thash, doli me provojme dhe jenë ordë bashkë me vlonë këtu, me Artan Kahrimonin, cëndë në përshëndes, edhe doli me një ditë në gjerime, edhe tha okej, tha mirë të hecë, edhe në Ika, Ika në pejnë, nuk e lemroj, shasë kërgju, mas në një mbeti vizhlovë jemë këtu, mas një ku e të insistu jetë mirë i hajde, edhe në vishë e provojna, qysh tek se, përshkan edhe u ktheva prap, edhe vazhdu më prap me gjerime, diko 3 mujë para se me janismi postu video tja kena janismi gjeru, edhe doshtë i zoti e i cimirë. Arlind, a ke menu në ere që ki me marë gjithë këtë shikueshmëri, gjithë këtë vëmendje në rjetët sociale? A ta ka marë menja, po menoj, kur ke fillu këtë punë? A ke menu që ki me arrit derin qëto? Me të ndërejten, nuk është që e kom menu se kur i kom po në fillim, komentet negative më kam pengu në ekstrem shumë, edhe... Na dhe jena të prirën për me bo komente negative, po pozitive ato na mungojnë. Shpesher i thëjshë jetë mirë, që edhe në që të po du me stupu, nuk du me vazhdu ma tutje, po jetë mirë i ka insistu shumë, a ka bo ti mundesh me bo qito, edhe në lej komentet që ka thoi njerës, edhe në bënë tonën ti, edhe punë panolës dhe ditë zotit edhe që ku janë asët. Po, cili është nëj koment negativ, për shembol, që e monë menë që të trenën kujtis, që të ka pengu? Po, e ka në ekstrem shumë ka komente negative. A po, a? Adhe në kobe të në që ofendojnë, sa që abëson, së pëdi së të më përmanë mas pori. Me sigurin, fillimet,
kur ke fillu edhe ja u ke kthy komentet, po tash ti më jo. Jo, nuk e kumë kthy, asë fillim, jo nuk e kumë kthy. Asë në fillimet, jo? Shpesh herë vishesha e këshesha video, në komentet nuk e këshesha eq. Se që adin, thëjsha me hi, me ponaj koment negativ atë, dhe qysh masë nejmë stopek e pipunis pak. Po mas niku e njësa më mësu e posh që nuk janë kur gjonë komentet, nuk është diçka që bën me të nalë për ata që ti kisënim, edhe vishka na vazhdu. Njerëzit zakonisht, po kam fillu me ju pengu gazetarë që po dalin në sheshe, po ju bojnë intervista, po i marin njerëzit, adin, kam fillu dhe me bojnë një farqasje të keqe në raport me gazetarë që po dalin me intervistu njerëzit. Ti e ki punën e lojt t'il, apo? Po. Qështë ti ki intervista me njerës të kategorive të ndryshme? Po. Po, sa është e fështir me bok, me kryu, me krejt që t'pun me bo, të e dit paragjykimet e tona që janë për këtë lojt punës gazetarve? Në fillim e kom posë pak fështirë. A më tash qatë shumë që kom kryu dashni për kitë punë, sa që edhe me një dikon në rrugë që ma thot në i fjallë bona që s'peni. Apo den, po për kondë razi mu, ku dhe që shkoj më presin shumë mirë në gjithdo qytet Kosovës, edhe nuk është që kom hasë aty këto që në njeri ka galu edhe kanë shumë në i lafë, pa mu një mbo kështë s'peni. Aden, edhe kom vazhdu prapë me bu punën të emë. Arlen, cila është puna maj sikletshme, pjesa e punës maj sikletshme që e bënë ti? Maj sikletshme është kur është intervistu si të tregu diçka që ka të bëj me emocion, edhe janë njëse qonë, që të hinë si kletë shumë, se sa që nuk dhja si shme reagu në do raste. Po, të punu, të pos, të kryu shumë intervista, dikur u dasht edhe më mësu me atë gjo, edhe masën e i kom fillu mjë për 7 intervistu si të në muhabet, edhe kom kalu mirë. Cila ka qenë për shumë intervista maj mirë që e ke bo me dikën, që të ka metë në mendje, që e ki, ose që ka marë mas shumë t'i klikime, ose që ty t'ka mbetë në kujtes? Intervista që ka mas shumë t'i klikime është me një qift shqiptarë që të jetojnë në Zvicër. Është video me 1.9 milion views, e cila për 24 orë ka arrit me kap 1 milion views. Për 24 orë ka arrit me bo 1 milion views. është një për intervistave që më bëlqen mas shumë të edhe sara shë, më bon me kishë. Arlen, këtë pytjen që na e bojnë a zakonisht, apo të pysin, ala i dhe sa ke bu pare për i rjetëve sociale? Shtu ko, shumica thojnë, tash Arlen dhe bo gazetar ka bu pare, apo den. Êshtë pytje që nështë ta buhet shpesh, po gjdo njeri që pënon, aden, e fitan atë hokun e vetë. Po Arlen, cilat janë komentet e njerëzve që të pengojnë ty, të shqetsojnë, ose mundosh me i bo kështë spejnin, ose me au këthy me nej variant pak ma ndryshe që me tregu që nuk duhet me pyt në qatë variant. Cilë është nej problem? A ka? Zakonisht qëre, komentet, njës të ofendojnë shumë. Aden, edhe shumica komentet vjen, qëfar gazetore të qëfar pytje vëbën kështë? A kuptan? One zakonisht i ceki dhe pytje që kom qef pytje që i bëjone, më kun pak të panime, që nuk jo një asë njëherë. Po, tash, komentet negative me anismi dëgju shumë, a beson që sët, video jam, kur delve që këshyri, që shë dollë, dhe me thonë, asë edhe një koment nuk e këshyri. Arlen, cilë është paragjykimi maj madhë që njerëzit e kam për ty? O, paragjykime, kur u bo në gazetarëti? Kur u bo në gazetarëti? Jo, që unë e parasë me punu gazetarë, për cekë nuk unë punu në fast food. Zagonisht, edhe shumë, ku kom posë shumë që më kanë shkru edhe komente, aden, e kena porosit buke më pruna, aden, kur e bune gazdarti për fast foodit, aden. Po, apet sa apet nuk është që më kanë pengu me vazhdu këto që ka une du me bu. Edhe është një pun që më ka hinë ekstrem shumë qefë edhe që e du tepër, edhe besoj që kom u kun punem në është e fundit. Edhe une po besej. Që sa kohë, the që po mirësh me këtë, dhe me thonë që 7 muj. Që 7 muj? Që 7 muj, dhe me thonë e kena punë gjithë dhe ditë që e bojna, edhe për 7 muj kena rritë me kur sukses shumë ma. Dhe me thonë për 7 muj, dikajnë publikum me mbi 650 intervista. Për 7 muj ka rritë? Për 7 muj, po. Dhe me thonë që kena punu komplet staf jonë shqiptar që krejtë. Dhe me thonë se që ka rast, zgjuhemi me redaktorin, në ora 9 shkojmë zyre, edhe në nxenë, diko një, dy natës.
Nu në mëngjes, dhe i në ora 1-2 natës, punojmë, dhe më thonë montajat, dhe më nu farë pytje me bunesër, dhe i pytje diçka ma interesant, dhe më thonë punojmë shumë, edhe kem sukses shumë. Arlinda, a jeni i ekipi madha, a jeni shumë? Diku jenë afro me montajera, gazetor, me puntur online, jem dika afro 13 puntur, komplet, total, 13. Staff. Gjithë venit, një venit jeni, qoni për çdo mëngjes? Për çdo mëngjes. Takuhem, pim kafe edhe vazhdojnë anëzyre direkt, edhe vazhdojnë me punën. Edhe filloni me umar verse, qka përgjirojmë, qysh, tek? Zakonisht, dohe me ekipe na për qytete, vazhdojmë, edhe e kem një oror, e kem najena, du më thonë, 3 veta që punojmë, me thonë, shumë në ekstrem tepër atë. E kanë, për shembull, gazdar tjerë që janë, ata kanë me dojnë teren, me kry punë në teren dhe kanë me u këthi. Po na ma shumë i kushtojmë ku masanejna montajës, qëfar pytje me bunesër, punojmë në ekstrem shumë. Ha, se pëm duket për në Marda dhe Valiria. Hajde, se ka pregadit. Se pëm duket besfart, nuk duket, Alen, si shëndetis janë që nuk po duket që pëm duket për erdha. E për të niva të uartë për qëta. Amnive. Së spukitje të rëfuntit, që me gjenjerin këto mi bo pyjtje, më së më kështë të qa bojene. Arlin, qa bojene, që shje? Mirë, mirë. Ti që shje? Qa mirë, fëndit. Arlin, din nga peja, apo? Po. Po. Arlin, apo më tregan, apo të nga cmojnë femna, ta shje të dalat, a je single mas pare që ta bojna pyjtje nështë ta vakësit pa live direkt. A je single po, single po. Onaz për të shë që nuk indo, kështë që nëse guzën me kaldu. Ja, po, single po. A po të nga cmojnë femna të ma shumë ta shjeve që je bu virale dhe je shumë prezent në rjetë sociale? Po, ngucin. Po, të ngucin? Po. Së po të nga cmojnë, po direkt po të ngucin? Po, ngucin direkt. Se na më pejke na këtë fjallim ngucim që e përdojmë se nga cmojnë. A po? Po. Qysh po të ngucin? Apo të grithën, apo të gjunë me bura, që apo të bojnë që me fjallë ma shumë. Me fjallë, po. Kështë direkt, apo? Jo, hajtë të regona të cilën fjallë të athojnë mas shpeshte, dhe me këqysh hinë në shtast për me të ngucë. Qysh është rruga dhe i të ngucë një ashtu, se unë jam e martu me që 13 vjetë së më kara me ngucë në atë. Ka me ngucë. Ti se ngucë kërkom, pa të ngucë në ty. Qysh është trendi i ngucës tash? Pa i ko shumë trende. Ose shumë fjallë. Zagonisht një intervjist, ta ko kërëm t'i intervjistu që më gjujnë shumë fjallë, edhe këthena kamerisë dhe më qëta e patë për mu. Ka posë rrasë shumë i cënë rosteve, ko 3-4-5 intervjista janë, dika që gjatë intervjistës më kanë gatë mu. E atë ka ndodhë për shumë të masë e ke përfundu intervjistën? Jo, jo. Qa ka dalë se sa bona pyti se pëngutë? Jo, më të gazi që jo. Ja, ves për të besaj. Nuk e përdori për shumë intervjist. Dhe me thonë hasë njerë nuk të me ta gjithë nëjë numër a dishkatis, nuk të ndonë me këshyras. Hitë se më të i besu. Se dhe mas mësafirit parë që ke dishkatis me ashtu dhe ma shqyre. A i pëm duke nga ka qërjentu, krejt, nga ka qërjentu. Nuk e di, edhe Arlindi besej. Una? Mendimi atë është. Mendimi janë vësë për besej Arlind. Heq, po gete pas ka Arlindi dhe i kënë se së përgëzën më shpreja është të lesh. Qare, une tash nëse nuk jam lidhe tash dhe Ani dhe nuk të pengon aja ty nëse ti e i dashurum, ti e në kërkem, apo? Kërkem e si për. Për diri sa nuk i vendos me qenë me një person kështu definitiv, dhe më thonë ti e në kërkem. Jem në gjatë hapave. A me hapa. Qar hapa po përdojnë se ti e ma hapa për shumë në dhe sonte. Para si të hapa. Se sonte vetë për hapa për ndohë vetë këna për. Jo, ato si përdojnë heqë. As për qaj? Arlen, i pas ka tranu doktorin duket. A për shumë në kena mirë, që a besë fundë të qobo. O konë shumë i bukër, u presh, në emision të presh. Unë jom dokë si Leonora Jakubi, po që shësh jom po. Kena me thirë, po eftojmë edhe një mësafer të lojt tanë, lojt është i njëjtë, si mund është me qëndru ose me shku? Jo, po e tjone, se mësë po botë të tjepër shtu, po në është për që jem shpetamën e jetë dalë kur du. Të dua. Kalem mirë, fanë mirë. Ski dhe bojnë më mdashtë. Ka ku shumë dënë, a? Në regullë. Pra, iftuari i radhës që nga bashkot në studio është Nazif Shabani Dzifi. Mirë se erdhe. E mirë, si e në? Qështë famë? Muslime e cone. Si. Si e, a e mirë? Mirë, fanë dirit. Qështë po njësh në televizion të vajgjini? Falem me doktorin pak jashtë nga ka teja. Qa ka ndodhë? Me doktorin falem pak jashtë. Ishtë aska jarë me piti që ka mërë. A dhe nga ka full pak. A ju murëm pytja? Ka gjë shumë. A po, a? Qa kena i pytje t'i qka ma... Kejt s'pytje prejkë që ka kemë. Kejt nga ka prejkë me thonë një që nga i ka thonaj. Po, a?
Nazev, ti e bën shumë i njohur në TikTok. Po. A më kallëzon çka shtytni, çka bëni më çka të bëni më marr me krijimin e këtyre këtyre videove që po i bën, që po i lanson tash, që bo superstar i këtij lloji. Videot që i bojnë ana, do të thon, shumica videot janë spontane, do të thon që i me zonë tonin që i postojmë. Edhe gjona që i bëjmë me zonë temin janë desene reale që ka ndodhë, dhe me thonë, edhe që i ndodhën gjithë të kujna. Që i ka kalu gjithë të kush, që i ka një gjithë të kush, edhe, edhe vetë i kumë bojnë që ato, edhe pëse mos me bojnë ai video me që ato. Po, ti kryesisht ironizan me situatat që ndodhen gjatë ditës, apo? Pa. E pëse ke vendosë me i prek pikresht temat e tila? Paj, janë dhe tema që kena qef mi një kejtë. Edhe pëse mësë mi bëndë që atë tema që mi posë qivë të janë bërshamu nuk shyrë lojme, TikTok shyrë. Edhe qef video kam i dollë gjithë kujna në TikTok, edhe kam e po. Cila është përshamu videoja që mas shumë ti ka marrë klikime, views-a, diçka e tjilë, qështë e thunë jo, që e ke bo, që e ke qitë, që nuk e ke pritë që kam e marrë, po që ka marrë? Kam videon me nipin tem të vogël, që e kam që e ko dit linjën në prill. Edhe e së në thëtë mirë prillin edhe ka dollë këtë dishka spontane edhe ka dhe izë ekstremëshë. Fjallën prill nuk mundët me citu mirë? Së mundët me mirë edhe del out këtë. E qështë e thëtë, a mundët me nga... Pill. Pill. Edhe është një video që ka dhe izë ekstremëshë. Po, a? Po. E, atë merë shumë ko kjo farë pune, atë merë shumë ko me bo video? Ma herë që i banë shumë me dëmëdonë me zonë dikujna, në kanë morë shumë ko. Në kanë morë ekstrem shumë, zë do kemë mështru zonin edhe për me bo video. A më ta që i bojna video të tëna, do me thonë, janë bina të nejtë me shumë këtu pikove dishka dhe në kujtu e dishka. Edhe e bojmë minen, e në gjizoj minen edhe asë që këshyre me që pëstojna minen. Po shumë ku jam për të regon, apo ka njerëz, apo të kritikojnë për shambull për këto videot që për i bana, atë nga cmojnë, atë të thojnë e i fjallë të keqe. Po qëre ta shna, mos më nga thonë i fjallë të keqe, nga me i të hotri, se për që nga thojnë e dina këto nga në step. Për shambull e njëjta pytje e vlenë edhe për ty, atë kritikojnë, atë thojnë e i fjallë të shka. A ka kësi që të nga cmojnë, që të thumbojnë, apo që... Me të tregu që e kumë po, a? Po, me tregu që e kumë po dhe në. E të thë, si prili. Prili, edhe me mipin. Jo, shpesh më kanë thonë, për shemën, në për shesh, kër këna kalu ose me nëjë kofe, shpesh më kanë thonë, kër e ki ditë lindin, adi? Për me ja përmenë që të inset. Po që në ole që? Ja, re, re. Kesh më s'ty vje, adi s'me qinë ole. Qështë, e, i shak e bo, se më do që t'pash rrugës, po s'keshë sigur. Shpejt kesh. Shpejt. Shë mërëzit shpejtje, edhe t'a bona me drita që ka u polis, t'i prap. Po do më shpejtësi i pat bicikla, ja migro shpejtja më stojtë. Kesh, kesh shumë. Ju e një dosta? Po. Se mërëni diqyrë si kur me kanë, i kena si që një njëftu sejf të diqyshë. Me sigurin ndjenë si konkurent, a? Jo, jo, jo. A ndjeni si konkurent? Jo, me që farti kjo shpeshëm qëtë kove. Qa përkure. Po, shazë së një hopi kur. E cili fitali ma shumë prej TikTok-ot ose prej atë një video që i bëni? Qysh jeti? Qa, një të kjo vë. Së për të shifra, për të lipi shifra, ku virale, e din pa ka shumë? Jo, thjeshtë për kisë punë, o në ma shumë mirë nga veç me video, të më puna video nuk paguhet. Amo për pjesën e live stream-ave që i bojnë, ato janë këti i tërsen. Këto me Leona e me... Po, me kësi tigra, me kësi moca, tigra, përdi. Këto janë këti i tërsen. Amo thjeshtë o në baj veç video ma shumë, pe i live stream-it një rinjë nga largu, pak, për fulli për veti, jo pra lindin. Edhe... E ty, apo të ngucin famat ma shumë se Arlindi, nëse qka të ngucin ty ma shumë, se Arlindi s'po pranan me full. Ti këqyra durt, a i... Po, heziton. Ti e kom hejk, a dhe... A e le atë janë, më se kjarru në bicikl. Jo, pasha zotin qëtë, më të kalzu drejt, më konë që na këshin nguzit i tash, ishë më të martun, po jo. Garantin ty nguz shumë, s'po dhe një cilën me marë. Qëri ish problem, Dani? A dhe se të me vendus, Dani e shumë ket. Amo jo. S'ki vendus? Shumë serios bre, ka këtë kështu adin. Ju më shqit nga bonë në këtë qërë, në fulli dhe shlira. Dati, dati e patika. A të s'ka lidhe s'te ka pra njëra. Që që t'ashtë i ma një por. Për se lam dohet. I kena lëmë të njëra, në bicikull i ki. A të ka këthy TikTok-u në like pune? Nuk ka bon si, që më thonë, si ves.
që të kalzova ma e tina të najt me shuk, të kujtohet dishka mineran me postu në TikTok. Se nuk ka bo, të e qe telefonin, ma e nashe ke dora në Facebook, tash në TikTok direkt. A dhe nuk ka bo të qysi... Facebook jo metë për flash, tash. A tash Facebook e... Facebook e vishu metë me kalzu kushka dek. A vede edhe të shufe ju. Tjetër sen s'ki ata. Instagramin e ta? Instagramin në nënë, se akum dhe honën e. Vetë po ta qefu pizat, nuk dek e allëk me javash. Komplet, ja, dhe po më vjenë sa me krejt. Po i ka do të vejta, do në dëzminja, do të si, shajka është i vetë, po. Mirë, qërë, mi të regu, për shambull, miliona shikime në TikTok ka marrë edhe një djallësh që është shumë i ri, që besoj që e njehni, që me neve do tjetë edhaj në studio sonte. Ajo është, pra në djenë, shpejt, besan, bajrami, vjen me neve. Që dhe sa verdi. Përshëndetje. Kështë e rrë, orë në shumë jam. Përshëndetje. Me sharë që shie. Unë e po dalë dhe sfarë vishë një sekundë dhe këtena për një sekundë. Munësh edhe me najtë, munësh. E kom një punë qëtë. Pësarë që je? Mirë, falim. A e mirë? Mirë. A u lodha, a u mërzitë atë në apritë? Jo, jo. Se patëm shumë pytje, shumë musaferë, sonë të nga ka shku pak se... se jem pak nasku që doktori, pak... Qështë jeve sartë mirë? Mirë, falim dire. Me ta po kështë një pytje që nga ka shku kushtrimi se i ka pytjet, i ka pak me specë dhe i ka të drejtë për drejta, shumë të sinqerta. Ka jetë, mës të hekë mërzia, zemën të me kellën du, hajde ndimam. Tash ka jetë, edhe lotë e mija, ose po ga bënë e dhia. Po dërshu atë diqka. Tete euro. Tete euro. Se i në mësu me të kodë, më dhe një botë tjepër viral, si dhe mos me qëtë pjesën. Le nga ta komi se ko qef. A ko qef? Po, vele. Ja, s'pjallu. Ja, ja, ta mam puna. Për ndryshe, më ka përqyti për ajo video, edhe për zëj për krejt ato video tjera që e të i bu. Falem të reqë. Për sfartisa të që i të bëke në shankë. O, kur du shoj motër të i hen, delë të si në shpitone. Besar, të në video tua, po stëm po i bënë gjirime, sa ko mujtë me të përcjellë, sa ko mujtë se ta shqëm bërë shumë, kanë mi gjurë, i bënë si kamarjera ato me varianta të këndu, të... Qush, ka të rrë ideja, qush u bo, qush u zhvillu krejt, qush e rderi të që kjo? Filimisht, falim derit shumë për ftesën. Atëherë, videot mas pari, nuk u ka një ideje jemi ja për mi pa ato loj video. Një kolegi punës e ka pas i din edhe vazhdoj edhe u bo shumë viral edhe që ku jemi sot. Tashti kemi dal pak për stilit kamarjerit, kemi bo do video pak ma ndryshe që po jetin shumë mirë dhe atëmu. Po qësh po të shkam puna me TikTok? Mirë, derit që tash ka shku shumë mirë. A po, a? Shpresoj me vazhdu që shto. Qërë, të i pas parasysh, të i pas parasysh, pra moshën tonë të tre, që e ki që i mosh shumë, edhe për tregan që i ri për dalim prej dy konkurentve tjerë, apo arin me menagju mirë me vëmendje në krejt për publikot për me marë? Po, deri tash nuk u kam problem për mu, edhe tash dina krejt, paka shumë që shkon TikTok edhe famën që e kemi marë si shpejt të thujmë, po deri që ta shka shku shumë mirë, që pesoj me vazhdua petë shto. Qërë, besartë, kom pa në disa video në TikTok, se edhone kom në TikTok, nuk është që e përdori shumë, po ko pas ko e hi, se edhone jem shqiptarë, sigur krejt na. Kom pa, ka dhe dikush për i prejnë disa pjesë të zonit tënë, edhe të kangve tua, interpretimeve që për i bënd të jonë video, jo të knu, jo të interpretu, për i merë për i prejnë ato, për i qëtën video të veta, atë kanë, apo të pengojnë këto, ose atë kanë pengunë fillemet tash, apo të pëlqenë që njerëzit veç për i marin ato produktet, prodhimeve tua. Jo, absolutisht nuk më ka pengu heq, do me thamë pe i filimit që i këm poveq, jam gëzu që po shkon video sa ma shumë virale dhe përbërdoret zoni jam, kështu që për pengesa për mu nuk ka saj përket të kjo pjesë, se tash mua dhe është bo trend kjo gjithë mund veq, ka je të gjdoj dyti të përmend. Ka je që ta, e? Apo më tregon për shemë, cili ka qenë reagimi i familjarve tu, kërë kanë po, kërë kanë marrë vërë që ke bo që ka që famë, që ke arritë mu bo që ka që famë shëmë, që ka që ke marrë krikime, që po të njojnë, me siguri kërë përdenë me familjarë që po të njojnë njerëzit, qësh ka reagu familja në krejtë këtë proces, të zhvillimit tënë në këtë karjerë? Edhe familja, po ashtu njëtë si kurone, nuk e ka pritë që po shkojnë video që ka shumë viral, ama e kam pritë shumë mirë, edhe më ka njepë soma shumë për kraje në këtë drejtim,
si të na hirë, që shpe filimit që e kanë ditë që mirë në asa do pak me muzikë, kanë jetë gjithmonë për kraja dhe kanë pritë shumë mirë famen. Njëjtë në pytje kësha me ta bëllë të juar, letë se për mërënë se kjerë, di qysh. Cilë qysh ka reagu familja, anëtarët e familjes, për mendoj, familjes Gjon, jo të ngurtë, kërë kam pa që për një me ke fillu që ka që me marë reagime? Në mu familja për shdo sen ka përkra shdo herë, po fulli për rejtën e ngushtë familjes, po masanina kër janisa më marë me intervista, janisa më bo shumë viral me një fjallë me thonë, është që masanina më thëjshin, jetu nga bo krenor, po më burëm që ka të kemë. Po, a ka pas në i video që s'ju ka pëlqy familjes? Ko për të në video që s'ju ka pëlqy, po është punë që në du të me bu. Po për ju, inderuar, cili ka qenë reagimi familjarve kur e kam pa që e buo shumë i popularizume? Që në më halom tërnë. A baba ju? Baba të qyqe dhe ko qenë bëkshyuk, ne si pëlqenë. Edhe baba dhe s'ka ku të qenë. Kje s'ka ku më qenë djaullë, po dhe në ona s'ka ku më qenë, djaullë ku dhe. Po, domonë, pe i plëndë dhe domonë, në ona shumë, edhe më për cilë edhe ketë i pëlqenë me video. Që baba e mon veti, i këmë thonë qëtë, qëtë pëlqenë mirë, kalëzë, qëtë pëlqenë, pa e mon veti, e s'ka që me kalëzë. Baba është pak ma... Gjithmonë babalarët jenë pak ma, nonat jenë pak ma shlira, pak ma... Jo, më doshënë që në nga doshënë, nga dojnë dhëtë një... Jo, s'ko këmë qëra, i gjohë lëmë gohë. Jo, pa e dojnë e qëta e takë. Pesat, po vazhdojnë me punu në restoranin, aty ku ke punu ose në restoran tjetër dhe shefat, apo të dojnë pak ma shumë, apo të kanë në sy pak ma të ndryshë prej punëtorve tjetë. Bak shesh, apo të dojnë herë. Që? Unë aty punoj vetëm sezonal, nuk punoj gjithmonë regulleshtë kështu, se jam në shkollë që e për cili shkollën, ta shëm vitin e partë fakultetit që vazhdoj, dhe me thonë punoj vetëm sezon edhe mas në jelo. Po, shëqnija e fakultetit, qështë e kam pritë, mas pari kur je njëftu me ta, kur të kam pa, o, që kjo është taj besartit, qështë e kam pritë, qështë kam pritë ty në shëqni? Shëqnija, prej që e kanë ditë që kënoj, gjithmonë më kanë përkra në gjdo sand që kom pas nevoj, edhe më kanë najtë gati për gjdo sand. Thuja që gjdo video që e kom postune, fillimisht do të më këqyrë para... Para tjerëve, do të me këqyrë shëqnija që me ditë a ju pëlqenë këtyne për mi ju pëlqyrë dhe dikuj tjetër. Kështu që shëqnija në ashtë e në parë të partit që e shojnë në video teme. Po mirë, a ke pas ty personalisht në i moment kur të ka shkumenja me hek dorë për TikTok, për shahë? Jo, asë njëherë, se nuk ka që më pëngënë si komentet negative, si kur gjë nuk më pëngënë, saj përket... Mas shumë ditë e komentet, se shumica besoj që e lojnë për komente negative, i hekin dorë për TikTokit edhe i larguen paka shumë fame, sa mas së është që më pengën të shka që me mëqu me menu me ju largu TikTokit, ose një rjeti social. Po, a ke pas nëj ofertë prej nëj artistës për me bo nëj konga të shka tjilë, edhe a ke pas nëj reagim prej yllit që e ke bo atë pjesën e ti shumë virale? Reagime prej yllit nuk kam pas, prej dafines po, ama saj përket të kongët, pilojna edhe pak më sheft, teri sa të punohen pak. Hajde të regona, vërnuj sinqer, qka të ka thonë dafina? Dafina, kur gjo, ama vetëm e ka marrë një pjesë një videos teme, e ka marrë dhe e ka postu në storyt vetë. Bolë pas ka thonë. Bolë pas ka thonë. Qa po dëmë të mashu? Për fillim karierës, besoj që është të manë. Ti për shtërjezit të nejtë, që qaki. Kërë për të shatja për imra, pa të shishtë. Një qeshme shpizia, ku mnolla, ju, që ati ka me. Garante ke nolë, garante ke nolë. Qa po në të qështë jetë? Qo dhe vizdojnë e me këqyrë që anjën të po. Mirë, falem dhe e tjetë. Mësutët se zdanë, ma. Mësutët. Që shpendin vetën, që shë ke përjetu këtë famën e shpejt që e ke marë? Mirë, edhe ndina krenar me vetën që e ke marë që këtë famë të thuja që ka shtë madhe. E qëto që e një... Apo keni përfitima, a bon me pare që to video a shkojnë, apo veçëm veç lajvi pa duhet... Më sport e interesu më një omar bukën, më si kaldëzëni. Për TikTok se vje që dëna i goshtë nga kaldëzët ty, bëse kina mejta, sa në jasni. Për TikTok jo, vjusat jo. Vjusat do paguën, besë. E pas keni far talentin,
Ka shumë aktori. Interesant kuke. Pikina hi edhe kësa ju, ose. Pishama del faqe bërë. Unë e kësha realizu një lojbë me juve, nëse besfurtin, e di që s'kytan, edhe del qëtë besfurtin. Qa me thonë i këllarkë, s'mojnë? Qa po thu, bre? Kena me qëtime shty një kërë. Po. Gëmë tëshë. Ja, vesh një plakë e ka vëzit. Edhe i ka një 2000 kg mjellë. Ngarku me kështë që nuk e kizar. Loja që kena me bo bashkë, dhe besfar ti e i pezullum, dhe më dhe më gudzat ti me lujtë. Unë e ti kalëzaj përgjigje. Mama më si kalëzaj se i ka shumë shtira. E kam bërë, se kam bërë, është përgjigja që duheni me e pjo. Nëse keni na i spjegim ekstra kështu diçka për na i... Aha, okej. Okej, pytja është njëjtë për të tretë. Okej. Mundeni mu përgjigj me e kam bërë, se kam bërë. Okej. Besfar, ti s'ki mu përgjigj. Unë nuk full, amare njëri pa, okej. Jo se, po e është të ndeshën që po të mu përgjigj, halo pa e pyt. Që të preki dy herët, është e kam bërë. Që të preki një herët, se kam bërë. Qa, përshem e shkurë. Se pas në bërë. A keni rajt, në i herë, për me ikë prej në i situatës, që një kohën kështu në siklet. Po, e kam bërë. E kam bërë. Bravo. E në qëfar situatë e një kohën kështu? Po, sikletshme. Po, sikletshme. Qëra ke gazetare, sikletshme, që s'ko përgjigjë. Ti më thaj keni mu përgjigj, vish me e kam bërë se kam bërë. Po, t'ash edhe sharime në vogla. Edhe sharime që ti qehë, që fati puki qehë me qarës. Po, edhe sharime në vogla e lash. Po, hajtë se ka situatat ndryshme që nuk... Po, e rrenë... Si të regati ato që i kiti e për diskrete. Njeri rrenë, kur është një pozit pa lakmushme. Kur s'ka qare? Kur s'ka qare, pa rrejt rrenë. Qa rrenë, për shambull? Po, si për shambull... Se për shambull, unë e rrej ka një herë, kur zumë përgjigj në telefon. Se kom një. Se kom një. Jo, ose jem kontër plejt. Atë natë kur thira unë e për të kërë një. Nuk vetë ati më së përgjesh. Po, koho, për shemëll, na shqiptori, në parë najtë pak e pa më ishë më është. E kena në gjak. Po. Edhe e kom përmen edhe të konë këtë pjesë që kur në ka nëllë policia ose në i sen, i kena thonë nëna smut. A. Nona si mulla, nona si mulla dhe me dhonë, s'ka shku atë një ogu s'mu nona. Vështë të janë djelë, ja ke djelë. Ka shka për nona që në stacija, mi thonë që e nona s'mu, ta i vërë thonë. Për mosh, a këni rajt në i herë? Ti s'mu në shme rajt, se do kështë jeshë shumë njëri. Po, për juve vlejt nështë ta ma shumë, nështë ta dhe ti ke rajt në i herë për mosh? Ja. Ka përqinja një, kështë dhe këllon e një kam 52 vjetë po, i kena gjenin që do këm shumë të rritë. Ju atë njerës e shina dhe biftyre që jam gogjerë. Si ka ndodhë me rajtë për mush? Unë e kam bërë. E ke, a, bravo, që e prane. Unë e kam bërë. Që në që shërën kë ashiqare e ka bo, kë shumë herë pas ka bodhë me mushka. Ju dhe pak. Arlen, që fa rasti ke gënjë për mushën? Kur kam vetë sa veti, jo, tash, kështët, paj... Pa e ta shqore, në atë gjemë zakonisht kem rajmë. Ma shumë rajmë ku ka të bëjmë në i femë në shambë. Po të e përgjigje për në i femë. Allo ku në i femë në shumë ma e modhe. Dhe më konë që nuk u po për më refuzu. So i kika dhe për shtopë. Sa po... So... Tu a vit, ki kom dhe 3000 të shpi, e jam shumë i kika. Ja ka duha, thoi, kej, duha ka duha. E kom pasu që në Amerikës. Edhe ka posë rast dhe kom femën që mos më refuzu edhe kur më ka pritë sa vedi e hombu sa po më jetë. Kur që së bo e më refuzu? Qasë që kom posë? 52, 52 kom. Ja, ju bashkë qasë. E me tali pa e alo që ka letër njoftimi sa më të. Se kanë zërë dhe kjo, i ka hu se kom marë dhe vizit. Nuk i kom vjetë për letër njoftim. E ka pasarë në zërë, je. Jo, ben zërët e kom dërzu për vizë me zërë. Që po ta e vitë prindit? A këni vjetë në të njëherë? Po. E kam bërë kërë e kërë fëmi. Ja, ta ma punë është ashtë me vjetë. S'ki vjetë heq, asë nëj bakë shërës. Kamarja. Kamarja, dhe mos me vjetë. Neze, neze, skip, skip, skip. E polë për zërës. E polë. Sa mërë dhe për zdytë atë gjashtë. Gjashtë e kamerë, e kamarja. Qa këni vjetë ju? Pa i fmi... Për kamarja në pëdip, ta shërë. Ju qa këni vjetë? Fmi, në është ta kur e më konë. Na për markete, e kem zaj, kem posë zakonë me ime dhe fa shkollada, na i sen. Dhe që ka marra një? Ja, marra një. Dhe që se janë konë kamerë në knoqë. Po si janë gjithë në overlock, o fërkej, mos në rëgjë. Me dyore ki më shkjetën. Mos ashtë më kena të të shumë. A kene genyër partnerën e juaj ndë njëherë? Dhe të me posë ato. Po të më kërë. A dhe që shkjetë të bëjmë besu. Hintëm të e besu që s'kene partnere. Po, Arlindu tha. Arlindu deklaru që është në fazën e dashurisë. Po, zdo me thonë veç tash, Arlindu.
domethënë veçta që keni pas në FM-n më herët. Po, kena pas. Po besoj që si në single të njëtën. Nëse ekziston një moshkull ose një burr që sa ka rrit kur gruën e vet ose femrën e vet. Po, ekziston. Po, atë që shihni të mbu me shku me rreqat burrën e vet që tash. Mos e lëmë zonë nga mosh. Mos e lëmë zonë. Sot ditën i vetëm gallxu sa në çem të trishtuar. Ti shkruajsh në televizor një burrë që vrasët. A ba, dhe pse rrit burri? Pse? Mos më hub gruën ose femrën. A, rënat bardha, po mendon ti. Kjo është, okay. Orë që është të verdi. Jo, se ti unë, unë edhe zgudzoj me folë, që s'pom të palirja me folë. Jo, s'pom të folë. Po, jo, mi martu. Po, që s'pom martu me dhejta. Po, që s'pom martu me dhejta. Po, që s'pom martu me dhejta. A, Linda, të ka ndodh në herë me Haruku e ki parku makinen. Blim pytja për të tretë. Kesh ma larkë se pranë. Jo, bre. Ja, s'm ka ndodh. S'm ka ndodh, se unë... E ki shu zëti, pranë, ketë kjerësit minja, dhe me një pagenë, kësë në gjojnë shakon. Po e gjejta. Edhe një pytja është kështë... Qëke falidhja është? Ja. Jo, jo, jo. Ja, sërta e që përmena ti. Dë qështë këshirë, ndrova? Ja, ndrova, ndrova. Bo, ndrova tani. Po. A këni pos simpati, apo a i një dashuru me naj profesorish? Kësa po kesh? Po kujtu një adotës fizike. Ka të fatë e falidhja. Shësëm ka të. Unë e ju se të pos këtë djetra. S'ko lidhje? Jo, si kom po lidhje. S'ka ndodhë? Jo. Ta shni një asë vetë mësh? Jo. A ti s'ka ndodhë, da? Ja. S'keni pas në e profesoresh kështë? Po, po, ka ndodhë. Ja, ti, e ftyrën e ki, ti që je dashuru me në e profesoresh. One? Ti, ti. Ti, ti! Besma të mësi për ti të veshë, se nim. E ko të gjukë të t'ky, për në e t'i ka ndodhën. Mati, mati. Qa pëshe? Ke ka bu, je koni ri, a? Pa të ri, e mon. Ri një e pas vetën. E që fa lënë dhe ka jep? E të ka fizikë. Garant, gja, garant. Muzika, ma. Sinqeresht. Mhm. E të muzike. Se si sa dhe mojmen një ka ngrezi lep një jep. A ja kinë shumë në herë një fjallë, kështë të të mekë? Nuk o të zëjshë. Si? Kullë të jakë mon ashtë disoj. E kështë po drejtore në shkollë të pështira. Po, pëse atërë s'ka pas kamera, bile që atërë kemi në bujë. Ja, garant, diçka i kje thonë. Na kanë tu që ko kamera, se nëse kina dhjë që po na kanë tu, tani në nevele e ko kamera. Dhe vas një kompliment që ke bo, për shumë të sërish shumë mirë për nëna me i sen. Sërë, një kënë euro që ishëm kom, na. Ajo, po në obligim dhe gjyshë. Jo, dësu që ishën ishë, s'ni ishë pra pa punë për këllë. Ta të qashtrim atë e në kona. Ja, unë jam të vëlla, halal i goft. A dhe garan kina e të kejtë ure në kom të e këshim të sërish. Unë jam që u tha në kom, halal i goft. Që e pas ka pru punë në sërish, atë i gjatë mu që u kënë kom. A e ka dita e pru sërish a që tjetë? Që ti e ki simpatia, e ka dita e? Jo, tamam, po una. Halon, kjo s'pore shonë. Jo, tamam, po una. A i përja shtu më grejta. Vecja ki po me di, e s'ki të ndush të... Mja gjyët në i shajtë dhe me... Po që ta ka me të singën, atë njëtën. Të më zgodzu mi thonë dikujna dishkara. Të dhe për të i vlinë. Kome nuk qeni ma trima, o zëtë, sa të pjo shatë dhe mek... Nuk shënë trimnia me dashni. Ja nuk matë të trimnia me dashni. Matë, të dushmekon, jo, të dushmekon trim, mi thonë që... Që ku që unë anejtë të ta kopin e kam përpletë. Simpati. A keni ikur ndë një herë nga ndë një lokal papaguar ose nga autobusi? Pi lokalit ku... Jo... Pi lokalit tonë, se së paguim kërë. Ja, ja, dikon shtë tjetë, ose prej autobusit të të. He s'ka posa s'një rasta? Që o të zifë, dhe më konë... Po që adi shqytu këshyrti, dhe me i kom 72 raste, po s'pëdi cilin me të reguar, se... Po pa, je pa në dushet. Veq unë rrujnë pa me një lokal, se harë i kërë. Si kam fajnë që se kam zhej zagre kohin me ku. Edhe jam qukësi, për gutë jam konë, kur se harë edhe kom hitë. Pësartë, ti? Veq në autobus, kur ka pas raste që më kanë zonë gjumi, nuk është ardhë dhe që ma kondukteri me lypë parët, kështu që... Dhe me thonë kash në dershëm dhe me... Ska janë autobusit të të pikatër jo. Këto ishin pytjet për luen që e kena pregadit për juve. Unë ju falenderoj shumë për kohën edhe për energjin pozitive që na keni ofru. Besart, besfart mund dhe të përgjës. Besart të ka po, krej kryt besart të ka po, se buri dhe besart e ko emrin. Po, krej kryt. Hajde besfart, se shku. Se ati dhe të zemë. Një shpirti dhe. Na ju falenderojmë shumë që këtë në emisionin ton të dytë, sonë të është emisioni jo një dytë gradës. Falenderit shumë që ishit me neve. Po, vlaloj, se detëm, na. Kishim po qef me vazhdu, po minutazha... Ka që ishte minutazha. Ka që ishte. Falenderit shumë përftese. Falenderit shumë përftese. Falenderit shumë përftese. Sukcese me emisionin. Falenderit shumë. Falenderit sukcese edhe juve. Pra shikues të dashur, falenderit për këto minuta, këto qaste që i ndatë bashkë me neve. Takohemi nesër sërish, mos e lëshani në Netflixin, mos harani, po këqëna një neve prej orës 10:30. Pak pa thënë, natën e mirë.